Qytetarët për mendimin e tyre për kryetarin e bashkisë të Tiranës, mendimin e regjisë do doja të shihnim edhe grafikun, vlerësimi për kryetarin e bashkisë të Tiranës, pozitiv, shumë pozitiv, neutral, negativ, shumë negativ. 5.3% e qytetarëve kanë vlerësim shumë pozitiv për zotin Veliaj, pozitiv kanë 20.6% e tyre, neutral 27%, negativisht 20.7% dhe shumë negativisht 6.3%. Edhe nëse bëjmë një raport, 25.9% e qytetarëve kanë mendim pozitiv ose shumë pozitiv dhe 27% negativ ose shumë negativ. Gjë që nuk përkon me pakënaqësitë që kanë. Pra qytetarët janë të pakënaqur, po kanë mendim pozitiv për kryetarin e bashkisë. Tere, përgjigje? Po. Besoj që përkon me, le themi, parametrat shqiptarë. Besoj që përkon me parametrat shqiptarë, sepse... Me parametrin shqiptarë që është djali mirë, po në nxin jetën. Pikrisht. E për kjo është e para, por e dyta dhe ma të pjesin e kemi folur me bombardimin mediatik. Pra, kur njerëzit shofin, që gjatë gjithë kohës promovohet dhe vetëm promovohet dhe shumë pak kritikohet me kryetarin. Pra, këto probleme që ne flasim nuk i vishen kryetarit bashkë, po i vishen një elementi më të përgjithshëm. Ata pranojnë dhe njohin faktin që duke dalë çdo ditë në televizor, që është një fenomen, që zoti Veliaj e zotron shumë mirë dhe këtë nuk jamon do të askush pjesën e propagandistimit punës së vetë, më tepër dhe se që kjo kryon atë përshtypjen që njerëzit që kemi atë djalin që përpiqet punon, por që kjo është Shqipëria dhe sa do që të bëj ky shkreti nuk është ai ka të gjitha në dorë ky, ndërkohë që ka shumë gjëra dhe në momentin tjetër kur vjen përballje me realitetin e përditshëm, mendimi i tyre është po aq konkret dhe perceptimi tyre është paq konkret, dhe në fakt nuk do të fajsoja qytetarët e Tiranës. Do të fajsoja atë që është një fenomen i dukshëm në jetën e përditshme tonë mediatiko-politike, që zoti Velia është një, do të thoja, një aktor ose faktor politik, shumë pak i prekur në mënyrë kritike nga mediat. Dhe këto të gjitha pastaj japin dhe vlerësim perceptimin, dhe më besoni, unë e pranoj edhe këtë perceptim, një lloj si perceptimet. Ma personi, por kur qkojmë ka to pikat e tjera për punën e votuesve dhe dita, do të qikoni që besim nuk është mi njëjtë. Sepse është tjetër që ja kuptuaj vlerësoj. Shohim popularitetin, mendimin e regjisë do doja grafikën për popularitetin e zotit Veliaj. Populariteti për zotin Veliaj në 21.7% është shumë pozitiv, 38.4% pozitiv, negativ 17.9% dhe 18.6% shumë negativ, nuk e di, është më pak akoma. Ndërsa nëse do ta krahasojmë këtë me kandidatin tjetër të Partisë Demokratike, me zotin Kılıçi, shumë pozitiv, kanë mendim shumë pozitiv për të 12.2% e qytetarëve, mendim pozitiv 21.6% e qytetarëve, negativ 17%, shumë negativ 14.3%, nuk e njoh, janë 27.4% dhe nuk e di 7.4%. Nëse do të bëjmë një krahasim fillimisht të popularitetit të zotit Veliaj dhe më pas kalojmë edhe te zoti Kılıçi. Tere, në Serb janë dy momente të ndryshme. Në Serb janë dy momente. Të e them këtë. Are punës ne kemi të bëjmë me një individ cili ka paktën dy mandate në bashkë si drejtues. Dhe ndërkohë që sigurisht, qytetarët në mënyrën e tyre e perceptojnë atë pjesën e njeriu pozitiv, sepse ne, unë nuk besoj që zoti Veliaj është një kriminal. Pra ti jemi realist. Dhe thash, kjo e ndërthurur me pjesën e propagandës, e ndërthurur me pjesën e shfaqjeve mediatike, të aksioneve publike, por edhe ato rregullimet që janë bërë shpesh, si që thamë, në bloqet urbane, sepse ne nuk mohojmë që ka punë. Ne nuk mohojmë që ka, do të thonë, kuptimin e përditshëm, qytetar. Ne nuk mundohem që janë kryer volume punimesh. Ne shikojmë që këto volume punimesh mund të kenë efekte të vogla në atë ambientin, në mikroambientin e qytetit, por në aspektin makro, u përfshien dhe ndërtimet pa kriterë, u përfshien dhe çmimet e larta të ndërtimit që janë të pajustifikueshme, sepse koncepti i kërkesë ofertë shpërbëhet, shpërfytyrohet në Tiranë, atëherë njerëzit kuptojnë që këtu ka problem. Por sigurisht që këto duke i ndërthurur pasaj edhe për arsye të mungesës të një sjarimi mediatik të ullësishëm në aspekti masiv,
Ata nuk arrin, domethënë, të bëjnë të gjejnë le të themi përgjegjësinë. Dhe shpeshherë përgjegjësia ndërthuret midis qeverisë qendrore dhe shmanget ndaj atij që është përgjegjësi kryesor administratori i Tiranës. Dhe në këtë moment, le të themi për figura ose perceptimi për figurën e Zotit Belia, nuk cënohet, ndaj sa duhet të ishte cënuar në konceptin elektoral, flasim thjesht.